Administrata e presidentit Joe Biden aprovoi shitje të armëve prej më shumë se 20 miliard dollar për Izraelin, ku përfshihen avion të rinj luftarak F-15, si dhe predha tankesh e mortaja. Shumica e shitjeve të armëve janë marrëveshje afatgjata dhe pritën të dorëzohen pas disa vitesh, ndërkohë që po një tjetër marrëveshje përfshin shitjen e 30 raketave të avancuara ajrore me rreze të mesme për avion luftarak. Kjo ishte një nga marrëveshjet më sfiduese, shkruajnë mediat amerikane, sidomos ku bëhet fjalë për avionët F-15. Por edhe për shkak të ndjeshmërisë politike të mbështetjes së Shteteve të Bashkuara për Izraelin në Gaza dhe frikës së anëtarëve të Kongresit se mund të ndalonin shitjen për shkak të luftës. Vizita e ministrit të mbrojtjes së Izraelit Yoav Gallant në Washington disa javë më parë ndihmoi në marrëveshje, dhe që prej nisjes së luftës në Gaza, ai ka mbajtur kontakte të vazhdueshme me zyrtarë të lartë të administratës Biden, duke përfshirë edhe sekretarin e mbrojtjes Lloyd Austin dhe sekretarin e shtetit Antony Blinken. Ndërsa lufta në lindje në mesme mes Izraelit dhe Hamasit hyn në ditën e 313, 15 raketa goditën veriu në Izraelit nga Libani, ndërsa shpërthime u raportuan në brigjet e Jemenit. Komanda qendrore ushtarake për lindjen e mesme lajmëroi se kishte shkatëruar dy anije Huthi në detin e Kuq. Gjithashtu, duke ju referuar bisedimeve për një armë pushim të mundshëm, presidenti amerikan Biden, duke folur për gazetarët në New Orleans, tha se arritja e një marrëveshje po bëhet më e vështirë, por ai theksoi se nuk do të dorëzohet. Por në negociata lëvizja palestinese Hamas në Liban nuk do të marrë pjesë në bisedimet e planifikuara ditën e njëjtë për një armë pushim në rripin e Gazës. Përfaqësuesi i lëvizjes palestineze në Liban, Ahmed Abdel Hadi, në emër të Hamasit, kërkoi nga Egjipti, Katari dhe Shtetet e Bashkuara të paraqesin një plan për të zbatuar dakordsinë e arritur më parë, bazuar në atë çka u propozua nga presidenti amerikan dhe rezoluta e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, në vend të një raundi të ri negociatash.